diçka që ti mendon dhe kur bën një rezume thua këtë duhet ta kisha bërë ndryshe ose staj natë që nuk e bëra këtë. Thjesht s'kam në shkrujt me ndonjë shtëpi diskografike, edhe më ulon për shembull që shi kam pas ata kushtet 80% shin atë tënë, 20% shin nën, që për një kohë gjatë shumica prej këngëtarëve edhe që sot janë shumë në zë, famën kanë thjesht një cover, se të ardhunat i kanë matë ullëta se sa që kanë famën. Kështu që unë s'kam pranu që ata, se nuk është thjesht me e kriju vetën me bodi kushi, me brendu emnin vetë, edhe me i marë merita tjetër kush. Nuk ka kur gjotë keqe, se është një vazhdimësi që ta bëndi kush tjetër, që duhet se cili këngëtar me pas një menajment ose një menajer, po këtu duhet me gjetë një menajer të mirë fillt, i cili ta jep edhe të drejtën ty me vendosë për senet që ti dalën dhe ti zdo, edhe me e rinë shkru kontratën, qysh të dy palet mune mu përputh edhe me kushtet e finansave. Do më thonë, ky ka qenë probleme, se jo që s'kam pas oferta,